Vetëm i përsërit të fokusuar tek Kosova dhe ajo se çfarë pritet sot në kuvendin e Kosovës, ndajmë një bisedë me Afrodita Malishin, gazetare dhe analista, e kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Përshëndetje edhe juve. Keni pritshmëri nga raportimi i zotit Kurti sot në kuvend në lidhje me dialogun e 26 tetorit, atë se çfarë liderët europiani kanë propozuar, gatishmërinë e këtij fundit për të hedhur firmën mbi draft statutin e asociacionit për cilin dhe një ditë më parë kryeministri Rama Kujdes të thotë është i Bashkimit Evropian dhe jo imi. E para është një lajm i mirë që më në fund kryeministri Kurti do të raportoj para kuvendit të Kosovës për atë që është bërë në Bruxelles, për faktin se gjatë gjithë kësaj kohë sa janë zhvilluar bisedimet, nuk ka pas transparencë nga qeveria e Kosovës se çka është diskutu dhe çka është nënshkru. Ne më shumë jemi të informuar nga të tjerët, nga komunitetin ndërkombëtar ose nga mediat, se çka mediat mund të gjejnë ndonjë informacion, po jo në rrugë zyrtare, kështu që Kurti sot e ka atë mundësi të raportoj, kjo është e drejtë dhe e obligim kushtetus që ai du të raportoj para gjdo, pas gjdo marveshje në kuvendin e Kosovës, por si do të vejnë gjërat në kuvend të shojnë për shkak se kemi një acarim mes pozitës dhe opozitës kove të fundit, pikrisht dhe për shkak të ignorancës që Kurti ja ka bërë opozitës në Kosovë, dhe nuk di sa do të kemi, sa do të jep informata dhe sa do t'jet ai transparencë edhe sira dhe edhe për opozitën edhe për kuvendin, por në përgjithësi edhe për publikun, sepse si që thash, ne nuk kemi informacione të mjaftueshme nga qeveria Kosovës. Krejt çka dimë është ajo çka na është nga komuniteti ndërkombëtar dhe nga mediat. Ajo që dimë është që kryeministri Kurti e ka pranu marveshen, këtë e ka deklaruar dhe vetë e ka pranu marveshen dhe draftin që i është ofruar nga Pesqja me në Prishtinë, pas a e ka pranuar në Beograd. Mirë po mos harrojmë Denisa, se kjo marrëveshje, si që ka thënë Kurti, ka qenë edhe në 2015-ën, kur atë kohë ka qenë kryeministri Isa Mustafa, dhe i është dhënë një letër nga atëherë nga Mogherini, që asnjë çështje asociacionit nuk do të kaloj pa kalu rrugët kushtetuese. Do më thonë, nuk është diçka e re kjo që e ka thënë Kurti, që si do shoftë asociacionit do të kaloj se rishka gjukata kushtetuese, sepse një vendim, një qështë që ka qenë në 2015 dhe ka qenë edhe një vendim e kushtetuese rrëth qështjes asociacionit. Ka dilema, Afrodita, se jemi në kornizën e një marveshë të shkuar, për që është të risjel në trujezën e qeverisë Kosovës. Se Kurti do duhet ta pranonte një marrëveshje të shkuar, kur e ka kundërshtuar ai shumë, sepse politika, opozita e Kosovës kanë nxituar që t'i kujtoj qëndrimin që Kurti ka patur vazhdimisht kundër Zajednicës, kundër asociacionit, jo asociacion vetëvendosje. Dhe sot është në kushtet që e ka pranuar. Mund të jetë një ta marrëveshje kur e ka kundërshtuar një dekadë rresht? Të gjithë e dim, opozita pak ja kujton Kurtit, çfar du t'i kujtoj opozita Kurtit, sepse nëse nalim edhe e menojmë çfar Kurti ka qenë në opozit, ka qenë diçka ket e kontrëta e opozitës e tashme, sepse Kurti pikrisht për këtë asociacion ka kallë parlamentin, ka gjujt gazdocjallë, kanë gjujt mëllëtar, kanë gjujt policinë, po qëka nuk kanë bënë atë kohë sa këta kanë qenë në opozitë. Dhe më thonë, kauza kryesore e Kurtit ka qenë asociacioni. Kurti ka arë në pushtet me kauzën kundër asociacionit. Dhe sot kemi një ndryshim total të Kurtit. Të gjithë këto manovra që i ka bërë deri më tani, çështjen e targave, shtymjen, zvarritjen, Kurti e ka bërë për me mujtë me shty pikrisht këtë mos pranimin e asociacionit. Por ju e dini se ne për hirë të parë, Kosova që nga përfundimi i luftës është gjendur në sankcione nga Bashkimi Evropian, pikërisht për nga qeverisja e Albin Kurti, dhe kjo ka qenë lajmi më i keq për Kosovën. Kurti ka arë në një pozicion nga presioni i madh ndërkombëtar që duhet të vendos, ose duhet të apranoj, ose duhet të lëshoj rrugë. Ka pas zëra nga komunitetin ndërkombëtar që kanë thënë se përfundimisht fati i një vendi nuk mundet të lidhet me fatin e një individi, dhe Kurti e ka kuptu. Por, pavarësisht saj, pasaj ka dilema se sa do të zbatot dhe si do të zbatot kjo asociacion.
D'akord, me gjitha të, teksa kur ti shpreh gatishmërin për ta firmosur, nga ana tjetër, Aleksandar Vučić shpërndam parlamentin, çon vendin në zgjedhjet e reja të përgjithshme parlamentare, do doni ta shihnit edhe Vučićin vetë të vot besuar edhe një herë nga populli, sepse ka qenë shprehur edhe më herët i gatshëm që nëse nuk besoni mënyrën që unë dialogoj me ndërkombëtarët edhe përballë Albin Kurtit, mund të dalë në zgjedhje dhe një vot kundër meje do të ishte edhe një vot kundër qasesi me për dialogun dhe për asociacionin dhe për komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Dëgjoj, politika serbe, pavarësisht kush vjen, vjen Vučići, vjen Dačići, vjen ai tjetri apo ai tjetri, kanë një qasje të njëjtë ndaj Kosovës. Domethënë ata kanë vazhdojnë me pas adutin kryesor Kosovën në politikën e tyre të brendshme për me mujt me arrit pejna. Politik për shkak se ata ende në kushtetutën e tyre kanë Kosovën si njësi territoriale të Serbisë. Domethënë nuk është që mund të ndryshoj Vučići ose dikush tjetër politikën ndaj Kosovës. Ata kur vjen çështja e Kosovës, janë pothuajse të njëjtë. Pra qasja mbetet të njëjtë. Qasja mbetet njëjtë. Nuk është që ka me ndryshu një politikan tjetër. Plas për këtë gjenerat. Nuk e di qa do të vjen mas 20 vjetë, por gjenerata e tanishme ka pothuajse njëjtin mentalitet të Miloševićit ndaj Kosovës. Nuk është që kanë qasje tjetër. A vërteta, për ta përfunduar, me qënë se e nisë me raportimin e Kurtit sot në kuvend, duat të mbyll me të mundja shmang të Albin Kurti të gjithë këtë akuz nga ana e opozitës që mban sekrete, sepse kur ndodhin ngjarjet e fund majit apo fillim qershorit në veri të Kosovës, si ftoi liderët e opozitës, ata diskutojnë bashk. Ato që ndodhi ta diskutojnë bashk, edhe masat që u vundai Kosovës, edhe qëndrimin ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo edhe Brukselit zyrtar, ndërkohë që tani i lë jashtë. Ti përmendë faktin më parë që e ka detyrim ligjor kushtetues Kurti të raportoj. Mund ta ndante me liderët e opozitës së paku, sepse me partinë e tij me vetvendosjen e ka ndarë për bërjen e draftit. Kurti ka qenë shumë, e ka injoru opozitën që kur është në pushtet. Denisa, më parë, kur parti tjera kanë qenë në pushtet, në grupin negociator, se bisedime janë zhvillu edhe maherët, nuk është që bisedimet kanë pillu me Kurti, Kurti është po vazhdo një rrugë që ka qenë maherët në bisedime, ka pas ekip negociator, ku kanë marë pjesë dhe përfaqësues të shoqërisë civile, kanë marë pjesë dhe përfaqësues, dhe më thënë, ka qenë i hapur a ekipi negociator edhe për partit që s'kan qenë e pushtet. Kurti nuk u a ka dhënë këtë mundësi partive opozitare. Kurti nuk ka diskutuar në asnjë moment me partit opozitare se si është çështja e bisedime ose deri ku kanë arritë bisedime ose o njerëz gjendën para këtij presioni dhe duna me pranu asociacionin. Kurti nuk e ka bërë absolutisht një qytet tillë. Kurti ka ndodhur që e ka injoruar opozitën duke mos ju përgjigjur në kuvend pyetjeve të opozitës pikërisht për çështjen e asociacionit. Dakor. Afërdita Malishit, falenderoj shumë për kohën. Po, falenderoj shumë për kohën. Ishte kënaqësi që ishe me ne dhe shpresoj të kemi përsëri në dy CNN. Të uroj fundjavë të mbarë. Faleminderit ju. Unë jam Denisa Pasholli. Bëni subscribe për të ndjekur të gjitha videot në kanalin e YouTube të A2CNN.